Sipas demokratëve, të paktën sipas Hillary Clinton e demokratët, ajo është një çështje që është e kundërta, pra ajo galvanizon të paktën elektoratin nuk kishte aq shumë se do gjinis, po jo, po normal, normal, jo, nuk po them që ishte përcaktues, por ekonomia dhe krimi dhe inflacioni i rëndësishëm, le të themi i rëndësishëm. Nëse mund të sjell një kuriozitet të shkurtër. Po, ta kam bërë. Po. Kohën. Ke 36 vjet. Pra, në 8 dekada, në 80 vite, gjithmonë ditën e zgjedhjeve të midtermit rritet bursa. Sepse bursa shikonte pozitive ndarjen e presidentit nga legislativi, sepse s'do rrisin taksa. Po. Sot Dow Jones i ka rënë 2%. Pra kjo është e para herë që presidenti ka kaqafër dhe legislativin. Dhe kjo unë mendoj që ka qënë një mohim i filozofisë të Trumpit për ta quar në përçarje dhe për të mos njohur demokracin. Pra është me të vërtet rezultat që i intereson realiteti demokratëve. Po, e përfundoj e Jul, po. Jo, unë besoj që asë nuk shkova drejt mesit. Por do t'i bje shkurt, do t'i bje shkurt. Situata në Amerikë është kjo, është e vërtet ajo që u tha, dhe kompresoj, që ka një polarizim real, ajsa në shtyp flitet për një tkurje shumë do me thënë se të ati elektorat që përmëndi dhe ambasadori, pra elektoratit të pavarur ose përcaktues apo të pavendosur, pra gjithmonë më i vogël, pra njerëzit janë gjithmonë më të pozicionuar politikisht, është e vërtet që zgjedhjet pas 2 vjetësh janë kaq të rëndësishme, saqë unë besoj që dhe këtu bie dakord me ambasadorin që do ketë tentativa nga të dyja palët për mos të rënë në kurthin e politikës intransigjente, pra politikës së ashpër apo të rrept apo që nuk bën kompromise. Pra unë besoj që të dyja palët do përpiqen që të jenë të duken si nismëtarët e disa arritjeve, ndoshta të përbashkëta, të dyja kampeve në politikën amerikane. Pra të bëjmë disa ligje bashkë dhe atje funksionon kështu. S'ka për dilën Trumpi, jo, republikanët. Dhe kjo që do të vini shumë rëndësishme, se të kemi dhe elementin e Zotit Trump, që paka shumë bie ndesh me të dyja dhe me pjesën republikane të moderuar. Do të faktorizoj veten ai, s'ka lidhje fare me çfarë ndodh. Dhe me pjesën e Partisë Demokratike, pra dhe me komplet të majtën. Pra me komplet të majtën bien deri zoti Trump, që është normale, por edhe me pjesën e moderuar të republikanëve. Trumpi nuk flet as për luftën, Trumpi nuk flet as për inflacionin, Trumpi flet vetëm për Trumpin. Presidenti Trump flet vetëm për Trumpin. Dhe po ta shohur sot presidenti Trump nuk ka sulmuar Bidenin, nuk ka sulmuar demokratët. Ka sulmuar atë që mendon që mundi marrë garën që Ron DeSantis. Pra është pothuajse një luftë ndaj sistemit. Është pothuajse një luftë ndaj sistemit. Trump është aq egocentrik, domethënë aq i marr me veten, e do aq shumë veten, flet aq shumë për veten dhe vetë tret gjithmonë. Ta njerëzit e mëdhenj flasin vetë tret. Kemi edhe ca në Shqipëri që flasin se ai filani për veten e vet, po s'do i hyksa ide. Tani sot për shembull ka thënë në intervistën që ka dhënë që ata që fitojnë e meritojnë nga unë fitoren, kurse ata që humbasin e kanë nga vetë vet. Po shija presidentin Biden teksa po mban konferencën, po ka marrë mikrofonin në dorë dhe duket më i lirshëm, më i çliruar, më i tensionuar pak. Po pra, ndihet më mirë nga rezultati. Nga rezultati. Si më protagonist, pra ajo i mbështetur në foltore, si zakonisht jemi mësuar ta shohim. Unë besoj që në zgjedhjet e fundit zoti në 2016, kur zoti Trump u zgjodh, ishte besoj hera e parë dhe fundit që demokratët do ta nënversojnë Trumpin. Çka do të thotë që nëse realisht republikanët do ta sjellin prap si kandidat në zgjedhjet e përgjithshme, nuk besoj që demokratët do bëjnë të njëjtin gabim që bën herën e parë duke nënversuar zotin Trump, dhe në momentin që nuk e nënversojnë besojnë që zoti Trump është një kandidat që mundet. Herën e dytë nuk e nënversuan dhe fitoi Biden. Jo, pikërisht prap, po kanë fjalën që edhe herën e tretë i bie në zgjedhje, që është tentativa e tij për të bërë president për herë të dytë. Demokratët nuk kanë për ta nënvlerësuar se Trump nuk dohet aq me fat sa ishte herën e parë.